Gjirokastra për 3 ditë me radhë do të gjallërohet me muzikë tradicionale, moderne dhe ritmike. Ekspozita arti, mjeshtëri artizanati, art e trashëgimi janë disa nga shijet që po dhuron ky festival për vizitorët e shumtë që do t'i bashkohen qytetit të Gurt këtë fundjavë. Redis Maj, ka menaxheri organizimit eventeve nga Walking with History, pohon se synohet promovimi i turizmit nëpërmjet kulturës gjirokastrite. Ka si fokus promovimin e turizmit nëpërmjet shpalosjes së gjithë kulturës gjirokastrite që ka patur nëpër vite. Pra, të ecim në kohë në të shkuarën e gjirokastrës. Shihni që ka gjithë artizan këtu edhe për qark. Dhe për këtë arsye jemi mbledhur këtu që të festojmë së bashku me ta, duke njohur gjithë kulturën, si ne si turista. Artizanët pjesëmarrës në panajir me produktet e tyre pohojnë se ky organizim multidimensional është shumë i rëndësishëm për promovimin e punës së tyre dhe njohjen e turistëve me kulturën gjirokastrite. Janë aktivitete të cilat duhet shtohen dhe patjetër të mundësohet përfshirja sa më shumë artizanëve. Patjetër që vinë shumë mendim. Ato janë një gjë e mirë për ne, se pasqyrojmë punën tonë. Panajiri artizanatit është vizituar edhe nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, si dhe kryetari bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi. Dërsa gjatë festivalit nuk do të mungojnë as këngëtarja e njohur Elhajda Dani dhe Yang Zerka me tingujt ritmik deri në orët e vona të natës.